Shtetet e Bashkuarat Amerikës ende nuk i kanë verifikuar raportimet se Serbia i ka tërhequr të gjitha trupat nga kufiri pranë Kosovës. Konfirmimi vjen nga zëdhënësi dash Mathew Miller, i cili thot se janë kontakt me autoritetet e Prishtinës dhe të Beogradit për të mbajtur nën kontroll tensionet dhe dhunën veriun e Kosovës. Miller thot se zgjidhja mes dy vendeve vjen vetëm përmes dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. We have seen the reports that Serbia has withdrawn military personnel. Ka patur disa raportime se Serbia i ka tërhequr personelin ushtarak dhe pajiset nga kufiri me Kosovën. Ne ende nuk kemi verifikuar këtë. Do vazhdojmë të kërkojmë përsëri informacion, por nëse është e vërtet, do të jetë një hap i mirë pritur nga ana jonë. Ne vazhdojmë të jemi të shqetësuar për një cikël tensionesh në rritje dhe dhunën sporadike në veri të Kosovës, dhe vazhdojmë të inkurajojmë të dy palët që të rikthehen në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Friday. So there have been the secretary of course talked with Ka patur bisedime, sekretari Blinken sigurisht që ka folur të prentë me presidentin serb Vučić. Ka patur bisedime edhe përgjatë fundjavës, por bisedime në një nivel tjetër, brenda departamentit të shtetit.